Të ndëruar gjëmati pranishëm në këtë gjami, fillimisht e falënderojmë Allahun e madhërishëm i cili i meriton të gjitha lavdet dhe falëndrimet tona. E falënderojmë Allahun për të gjitha të mirat me të cilat na gëzon dhe na beqaton. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot që meriton adhurim veç Allahu Dhul Gjelali cili është një parival dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vullosi vargu në pejgamberis. Salavatet dhe selamet që fshim bi këtë burë, mbi familjet i të pastër dhe të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe të sinqertë, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Në këtë kohë që e kemi në disponim, deri sa të vjen koha e namazit Bajramit, do të mundohemi të themi disa këshilla dhe porosi duke lutë Allahun e madhërishëm që tjenë të dobishme për ne, tjenë të dobishme për ne në jetën e kësaj bote dhe ditën kur dalim para Allahut subhanahu wa ta'ala. Ska dyshim se bota islame e gjitha sot veç ka fillu festimin e kësaj ditë madhe, këti bajramit të kurbanit, i cili manifeston gatishmërinë e besimtarve për të fliju dhe për të sakrifiku dhe për të arrit grada të larta dhe të afërta të Allahu Dhul Gjelal. Tregon Imam Bukhariu rahimullahu ta'ala në sahihun e tij nga Omer ibn Khattabi radiallahu anhu, një ditë për ditëve duke qenë ai kalif i muslimanve, e takon në Medinë një jehudi edhe i thot Omerit radiallahu anhu, ja emir al mu'minin, o i pari i besimtarve, ajetun fi kitabikum lau nëzëla alejna me ashir el jehud le të khadna dhalik el jomi ida, është një ajet të ju muslimanët, me paspas na jahudit këtë ajet, a dit që ka zbrit këj ajet e kishin bo fest, e kishin bo bajram. E i tha Omeri radiallahu anhu, cili ajet kana ky, ka që i madhë që meriton ajo dit e shpaljes e ti tjetë bajram? Tha jahudia ajeti kuranor në surën Maide, ku Allahu Dhul Gjelal thot, el jaume akmeltu lekum dinekum, u atmemtu alejkum nëmeti, u radhitu lekum ul islam adina. Sot, dhe kam plotësu u fejnë, dhe kam përsos të mirat, dhe jam i knaqur që islami tjetë fej e juve. Thot Omeri radiallahu anhu, unë e di shumë mirë se në qëfar dit e ka zbrit kjo ajet. E di shumë mirë se në qëfar vendi ka zbrit kjo ajet. Kjo ajet i ka zbrit për nga Merit sallallahu aleyhi ve sellem në ditën e Arifes, në ditën e Gjuma. Dhe thot, për nga Merit sallallahu aleyhi ve sellem kër e bon i haqin e ti, njëtë si këtë vitë, i qëlloj e gjumaja dite e arifes dhe e shtune dite e bajramit. Dhe në këtë dit, mes tjerave i zbriti kjo ajet, që është udhërëfyjes për besimtarët. Është një platform shumë rëndësishme në kuptimin e fesë të besimtarët. është një hartë rrugë të cilën duhet të ndjekin besimtarët në udhëtimin e tyre drejt Allahut subhanahu wa ta'ala.
Andaj, festat janë momentet e gëzimit. Janë sezona ku besimtarët ndjejnë në shpirtin e tyre ngrohtësi. Ndjejnë në shpirtin e tyre mëshirë. Ndjejnë në shpirtin e tyre solidaritet. Ndjejnë në shpirtin e tyre afrim të Zotit Dhul Gjelal. Dhe ky gëzim u vjen besimtarëve për shkak të përfundimit të një sezone të ibadeteve dhe i gëzohen sukseseve të tyre me përfundimin e këtyre ibadeteve. E kishim më herët Fitr Bajramin, i cili vjen si rezultat i një mundimit 30 ditor, ku se cili për besimtarve shtyhet me tjetrin, kush ka me bo ma shumë veprat mira, kush ka me afru Allahut ma shumë me veprat mira, kush ka me mbush ditën me vepra që me ta është i knaqur Allahu Dhul Gjelal. Jo një dit, jo një af, jo dhe dit, rafsh 30 dit. E ke mund, edhe ke lodhje, pa dyshim se vjen dita kur Allahu e shpërblen, vjen dita kur Allahu e pagun, vjen dita kur besimtari i gëzohet mundit të vetë, i gëzohet lodhje së vete, edhe përjeton shpërblimin në ditën e gëzimit, në ditën e Fitr Bajramit. Kurse në këtë bajram, ky bajram vjen pas një mundimi të madh të një grumbullit të besimtarve që janë larguar nga familjet e tyre, i kanë braktisur punët e tyre, i kanë braktisur vatanet e tyre, kanë shku të vizitojnë shtëpinë e lashtë. Kanë shku të vizitojnë shtëpin që ndërtoj Ibrahimi alayhi salam me djalin e tij Ismailin alayhi salam. Kjo shtëpi e cila u bë e veçantë, ku shkojnë besimtarët e adhurojnë Allahun me një adhurim të veçantë. Normalisht kjo adhurim ka mundimet e veta. Fillon që nga ihrami, i cili ka kufizimet e veta, deri sa të vjen dita e bajramit, kur haxhilert kthehen nga Muzdelifeja, e shkojnë në Mina për të hedhur gurët në xhemerat, e pastaj i qethin flokët, edhe i therin kurbanat, dhe kthehen në vendet e tyre, për të bë tavafin, tavaful ifada, tavafin kryesor të haqit. Ata dje, e kryin shtyllën kryesore të haqit, qëndrua në Arafat. Dhe thot për nga meri sallallahu aleyhi sallam, el haqju Arafa. Haqji është Arafati. Kush e mrin Arafatin, e ka mrin të haqin. Kujt i ik Arafati, i ka ik haqji. Andaj, të gjithë haxhilet që shkojnë në ato vende për t'i vizitu, mundohen të gjithë, madje edhe ata që së muren gjatë haxhit, që t'jenë të pranishëm në Arafat. Spaku një orë, spaku një kohë që ta arinë sevapin e haxhit dhe ta fiton haxhin. Dhe pas këti mundimit, me këto veprime të jashtëzakonshme që jo të gjithë na, i din prej maharët, shumicës haxhilerëve u ndodhë që për herë të parë të takohen me ihramin, të takohen me tavafin, të takohen me sajin, të takohen me qëndrimin në Mina, të takohen me qëndrimin në Arafat, të takohen me fjetjen në qiellin e hapur në Muzdelife, e pastaj të takohen me hedhin e gurve në Xhemerat, e të therin kurbanin, e të qethin flok, këta janë mundime mirë, po këto mundime va pagun Allahu Dhul Gjelal, duke vasjel këtë ditë të madhe të bajramit, këtë kurban bajram, ku ata i gëzohen suksesit
dhe fitimit të sevapit të madhë. Cili është sevapi i haxhirëve që e fitojnë? Pa dyshim se javlen mundi dhe javlen lodhja. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men haxha walam yarfuth walam yafsuk raja min haxhihi ka yawmin waladathu ummuhu. Kush bën haxh dhe gjatë haxhit nuk fol fjalë të dyta dhe nuk bën gjunahe, kthehet prej haxhit ai njeri i pasur prej gjunaheve si a dit që e ka lindë nana. Ose thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wal haxhu al mabrur lejse lehu gjezaun illa l'gjenne. Haxhi i pranuar nuk ka shpërblim tjetër përveç gjennetit. E si mos i gëzohet, e si mos i gëzohet besimtari këti fitimit e këti shpërblimit, e të vjen dita e gëzimit me bajram. Ska dyshim se ky bajram po vika si rezultat i një fitimit të madh që e fiton haxhiu, që ka marr udhën e këtij ibadetit të madh, ose ka marr udhën e jetës së tij. E na të tjerët që na mbeti neve, na të tjerët mundohemi të përngjajmë haxhileve me disa veprime. Ande kur hin muaj Dhulhijja, kur hin dita e parë muaj Dhulhijja, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që e ka njët me therë kurban, letë mos i prek flokët e veta dhe thojt e veta. Ulemat, kure komentojnë këtë hadithën, a thuvall, pse ka kërkuar këtë gjë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej besimtarve. Thot imam ibn Rajab el-Hanbeliu rahimahullahu ta'ala, kjo kërkes u vjen besimtarve që besimtarët të cilët nuk kanë pas mundësi me shku në haxh, të mundohen të përngjajnë haxhileve në disa veprime të tyre. Përime kjo sot këtu nuk ka ihram, përime kjo nuk ka tavaf, përime kjo nuk ka saj, përime kjo nuk ka me gjujt gurë në gjemërate, por janë disa veprime me të cilat mundohet besimtari të përngjajnë haxhileve, duke u larguar për disa veprime dhe duke i bërë disa veprime tjera. Kjo është njëra prej veprimeve që i përngjan një besimtari haxhilerve, dhe tjetra është therja e kurbanit. Ata therin kurbanin e haxhit, e musliman që s'kan shku në haxh e therin kurbanin e bajramit. Se cili si pas mundësive të veta, se cili që i ka dhonë Allahu Dhul Gjelal bereqet pasurin e ti. Mirë po, është një punë me peshqe dhe me rëndësi. Nuk duhet me lënë mas dore ajtë besimtar që ka mundësi, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, men kjane fi istitaa, kush ka mundësi me therë kurban, dhe le nuk therë kurban, le të mos i afrohet vende kë e falin bajramin. Qëllimi është me tregu se është vepër me peshqe dhe rëndësi, nuk ban njeriu me lonë mazdore për asgjo, me lonë mazdore tu mos e logarit vepër të rëndësishme me pesh edhe me vler. Sepse në përmes këti bajramit, në përmes këti kurbanit, besimtari i fiton loj loj sevapesh edhe vepra shtë mira. E para, ky besimtar e qënë në vend një urdhën të Allahu Dhul Gjelal, i cili thot, fesalli li rabbike wan harë, fale namazin e bajramit për Zotin tam dhe there kurbanin. Pra qënë vend një urdhën të Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj e ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili i theri dy dasha dhe tha, ky i pari është për umetin tem, e ky tjetri është për familjen teme. Dhe vazhdon besimtari duke ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të pejgamberëve të mëhershëm që nga Ibrahim alayhis salam të kësaj vepre të mirë. E treta, besimtarit me therrjen e kurbanit do thotë i jepet mundësia me bë vepër humanitare, me i ndihmua atyre fukarave që s'kan, me i nda pak nga mishi që dhe ata ta gëzojnë bajramin me mish. Pastaj e katërta, bën vepër
me të cilën afrohet te familja e vet, e shton dashurinë me familjen e vet, ndan pjesë të kurbanit në familjen e vet dhe kjo tregon për kujdesin dhe respektin që ka ky njeri për familjen e vet. E mos flasim pastaj për shpërblime tjera që fitohen duke i bën, duke bën këtë vepër e cila e ka këtë shpërblim dhe ka këtë pozitë të madhe të Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, të gjitha festat e muslimanve janë festa me sebeb. Muslimanët nuk kanë festa pa sebeb, edhe nuk kanë festa që i largojnë ata prej Zotit, e asë që i largojnë për angazhimeve. Andaj të gjithë na edhim se kurat Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem Medine i gjeti banorët e Medines duke i festuar ditë veçanta atje me disa lojdra edhe me disa vazhime të tyre. Atëre pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem u tha Allahu dhul gjelal u ka zëvendësuar këta dy festa me dy festa më të mira se këto. Ato janë festa e Fitr Bajramit dhe festa e Kurban Bajramit. Sikur se thamë, e para vjen mas mundimit në Ramazan dhe e dyta vjen mas një adhurimit të madhë sikur se është haqi. Dhe pastaj e kemi festën e tretë, e cila është festë javore, ajo është dite e gjumo, e cila ditë është me vlerë dhe me peshte Allahu subhane wa tala, që vjen pas 6 ditëve të ibadetit me namaz, vjen dita e 7, dita e gjumo, ku muslimanët i braktisin punët e veta, i mbyllin dyqanet e veta, i mbyllin vendet ku ata punojnë, dhe mundohen me qenë me besimtarët, duke adhuru Allahun Dhul Gjelal dhe duke e falëndru atë për të mirat që u jep njerëzve në përgjithësi. Pra këta janë festat e muslimanëve, janë festat të logjikshme, nuk ka ngarkesë, si kur se kanë të tjerët atë shumë festa sa që edhe nuk mujnë mi majtë men. E më sflasim me ditë do me thanjën e tyre. Nëse musliman, i kemi këta dy festa gjatë vitit, edhe festën e fundjavës apo festën e ditës e gjuma, ku muslimanët vinë gjami dhe marin mësime dhe porosi, marin udhëzime pre imamit dhe hatimit, dhe ato ja ushqejnë ati imanin, jam bushin zemrën me iman edhe ajo pasaj endimon këtë besimtar me vazhdu edhe ditët tjera të javës duke qenë besimtar i devotshëm i cili e ka frikën Allahut Dhul Gjelal dhe mundohet që me quen vend urdin Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj edhe dita e gjumë ka për njësimet e veta me këto adhurimet të mdha, qoftë ajet të kurban bajramit apo të adhurimeve tjetra. Jo rasisht, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kur flet për ditën e gjuma, thot ai që shkon sa më herët në gjami, ditën e gjuma ka ma shumë se vape. I pari, ose grupi i parë që shkon në gjuma, që shkon në gjami, ditën e gjuma, shpërblehet sikur se me pas therë kurban një deve. E grupi i dytë sikur se me pas therë kurban një lop. E grupi i tretë sikur se me pas therë kurban një dele. E grupi i katër sikur se me pas dhonë kurban një pul. E kështu vazhdon duke u zvogluar kurbani derisa të vjen muslimani dhe hin xhami tu thirr ezani i xhumos. Ezani i dytë i gjumos, atëre me laqet i mshelin libet dhe fletoret dhe përfundon regjistrimi i sevapeve të besimtarve që vinë gjami. Edhe ky hadith i nxit dhe motivon muslimanët që sa maherët vinë gjami për të fituar këtë shpërblim dhe për t'i përngja ditës e kurban bajramit ku muslimani i afrohet Allahut me kurbanin e vetë. Këtë e sharon imam Abdurrahman ibn Gjauzi u rahimullahu ta'ala duke bë krasimin mes gjumas dhe duke treguar pastaj me dhe kurban bajramit dhe haqit
Nëse tham na se shpërblimi i haxhit është shlyerja e gjunaheve, gjithashtu falja e gjumas është shlyerja e gjunaheve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, al-umratu ila al-umra wal jum'a wal ramadan ila ramadan wal jum'a ila al-jum'a kafaratun lima bainahuma. Prej numre e numre, prej ramazan e ramazan, prej gjuma e gjuma, fshihen gjuna që bëhen mes tyre. Do më thonë gjunat e vogla, se gjunat e mdhaja nuk fshihen nëse njeriu nuk pendohet. Ama gjunat e vogla fshihen. Edhe kjo është rahmeti i madh i Allahut Dhul-Xhelal. Kjo është rahmeti i madh i cili i ndihmon besimtarin në udhtimin e tij drejt Zotit, të ketë stacionet e pastrimit. Askush për neve nuk është i pagabushëm. Se cili për neve bën gjunahë dhe gabon. Mirë po, i kemi këto ibadete që përvec se na e festikrojnë shpirtin, na e ngrisin pozitën, gjithashtu na i lajnë gjunahët, na i fshin ato dhe përgatitemi të ballafaqohemi me Allahun pa gjunahë ose të pasër për tyre. Andaj, nëse haxhi ja fshin gjunahët besimtarit, ashtu edhe gjumaja ja fshin gjunahët besimtarit dhe për këtë shkak të nderuar besimtar të gjithë të pranishëm në këtë ditë bajramit, ku elhamdulillah mbushen xhamiat dhe oborët e xhamiave tona, duhet që na të japim një besë të re Allahut Dhul-Xhelal. Se cili si pas raporteve që ka me madhrinë Allahut Subhanahu wa Taala, po, se cili për neve ka nevoj që në këto momente të ndalet dhe të mendon, të ndalet të analizon, të ndalet dhe të logikon, po, unë Allahu më dha ymër dhe më dha jetë, e arrita këtë bajram, jam i gëzum, jam i knaqët, që elhamdulillah e kaloj edhe këtë bajram me familjen time. Mire po, parashrohet pyetja, a fuval, raporti jem është i atil me Allahun Dhul-Xhelal që a është i knaqët me mu, a i kryu në obligimet e mija ndajti, a jam unë atje ku është i knaqët aj, apo më zval, shumë herë i lanë pas dore obligimet e mija ndajti, shumë herë nuk i përfili urnat e ti, dhe shumë herë gjindem atje ku aj nuk është razi. Ande kjo reflektim, kjo analiz, kjo logikim ka nevoj me qenë i pranishëm në mendje tona tani. Tani që na e presim momentin për ta falë namazin e bajramit, për ta falë namazin e gëzimit dhe fitimit të shpërblimeve dhe bereqeteve të Allahut Subhanahu wa Taala. Nëse përgjigja e pyetjes është pozitive, vazhdo dhe gëzo. Për këta njerëz, thot Allahu Dhul-Xhelal kul, bi fadlillahi wa bi rahmetihi, falidhalika falyafrahu, innahu khairu mimma yajma'un. Thuaj, dhuntive dhe mëshirës e Zotit leti gëzohen besimtarët. Kjo është më e mira se sa pasuria që e grumbullojnë ata. Po valla, të gjithë na jemi dëshmitar, të gjithë na jemi dëshmitar se ajo që i garanton lumturi në shpirtin e njeriut është adhurimi i Allahut fuqiplot dhe nënshtrimi para madhnisë së tij. Të gjitha knaqësitë tjera, të gjitha begatitë dhe mirësitë tjera, ato vijnë e shkojnë. Disa për tyre në letën jetën, disa për tyre në shtojnë komoditetin, ama tjeni të bindur, sidomos ata që janë më të ri, tjeni të bindur se asgjë prej saj nuk na jep lumturi. Po, njeriu me pasuri mundet me ble krevetin e arit, mundet me ble një krevet për altanit, ama me pare se ne ble në gjumin. A i mundet me pas shpijen më të mirë, ama se merë rahatin në të shpi. Ajo që e sjell gjumin e rahatshëm, që e sjell rahatin në të shtëpi, që e sjell mirë kuptimin në të familje, respektin e ndërsjellët, është besimin Allahun Dhul-Xhelal dhe punët e mira dhe veprat e mira që i bëjmë na. Dhe se cili prej neve që ka me kërku lumturi, harmoni, rahati, jashtë rrugës e Kur'anit, ka me gabu.
Ka me udhëtu një kohë, edhe pastaj ka me u këthy prapë dhe ka me e thonë këtë që përthejmë na. Po, tamam e paske se e përjetova edhe e vërtetova. E përjetova se këtë ajo që ti the, ashtu ishte dhe u binde dhe u vërtetova se nuk ka shërim dhe ilaq. Nuk ka shpëtim për këtë gjendje përveç se duke u këthy Allahu Dhul Gjelal, duke jetuar në njën e udhëzimeve dhe porosive të Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Thotë Allahu Dhul Gjelal, për të treguar bereqetin e imanit dhe punëve të mira, men amile salihan min dhekerin e untha wa hua mu'minun, fele nuhjen në uhajaten tajjiba. Dhe gjoni vëzët të nëruar, dhe gjoni fjartë a Allahu subhanahu wa ta'ala. Hapni vesht dhe sidomos mundohuni t'i kuptoni me thellësinë e zemrës për të qëndruar ato në metodë jete, për të qëndruar ato në përditshmëri, se te Kur'an është për të jetuar me të dhe për ta zbatuar atë në jetën tonë e nëse dojmë t'i vjelim frytet dhe bereqetet e këtij Kur'anit. Fëtë Allahu i madhërishëm, kushdo që bën vepra të mira, qoftë mashkull apo femër, dhe është besimtar, ai njeri ka për të jetuar jetë të këndshme, jetë të lumtur këtë dynjë. Dhe atë do ta shpërblejmë në ahiret shumë më mirë, edhe shumë më shumë se e meriton ai njeri me punë dhe mundin e vet. Pra lumturia dhe jeta e këndshme në këtë botë po fitoj ka me dy komponente kryesore. E para, besimi në Allahun Dhul Gjelal, besimi paluhatshëm, besimi thellë, jo besim si përfaqësor, besim që ka qenë rrit në zemrën tonë, besimi që i krijon ndryshim në jetën tonë, besim i cili na i bën të lehta sprovat, besim i cili na mëson me falëndru Allahun të mirat, besim të cilin e kishte Bilali radiallahu anhu në Mekë, dhe besim të cilin e kishte Ebu Bekri radiallahu anhu në Mekë, besim që e boni Bilalin në shkambin e gurit, thot ehadun ehad, dhe mos dorëzohet para sprovave, trysnive, vështirësive dhe telasheve, dhe besim që e boni Selmanin radiallahu anhu në Medine, t'i gëzohet fitoreve të muslimanve dhe të përjeton begatit e shumëta dhe pasaj të ketë frikë a thuvall, këto të mira që i përjetojmë janë nëzitim i sevapeve në dunjo, e së në mbetet kur gjonë prej sevapeve në ahiret. Pra imani cili e dëllon besimtarin në të gjitha gjendjet dhe situatat, kur Allahu e gëzon me të mira, a nuk azdiset edhe nuk habitet, edhe atëre kër e ka të mirën, i thotë Allahut, elhamdulillah. Dhe nuk haron me thonë, Allahu na e dha. Pre Allahut dhurat e kemi, dhe atë e falëndrojmë. Se të kemi shumë raste të shumë njerëzve tonë, për shumë fitime dhe pozita, që nga ma e vogla, edhe të fëmijët e tonë, kër e marri një notë të sukseshme në shkollë, apo e marrin një medal, e deri të tjetër që e merë një pozitë të madhe në jetën e ti, shpesh herë shumë kushin për tyre haron me thonë, fillimisht e falënderoj Allahun e madhërishëm, që ma dha këtë mundësi dhe begati, pastaj filonin dhe filonin. Dhe kur shprehim falëndrimet, zakonisht i falëndrojmë njerëzit, harojmë me falëndru Allahun, Zotin e njerëzve. Imani cili, edhe kur kemi telashe dhe vështirësi, qofshin ato varfëni, sëmundje, burg, probleme, telashe, për sëri a iman neve në men kryenart, në bën krenar, nuk në len me eshit besimin e asë me eshit vetën, por mbetemi besnik, kërshi Allahu Dhul Gjelal fillimisht, pastaj kërshi vendit vend dhe poplit vetë. Andaj ky iman është ai cili jep lumturi dhe harmoni besimtarit, të cilin iman e ushqen
të cilin iman e forcon me vepra të mira, si që namazi, agjërimi, bamirësia ndaj prindërve, dhënja e sadakas, zeqatit e kështu me radhë, pra një grumbull i madh i veprave të mira të cilët e ushqejnë besimin. Nëse na pretendojmë se kemi besim pa vepra të mira, ajo i ngjan një pemës që e kemi mbjell, por nëse nuk e ujitim, ajo thahat edhe mbetet vetëm krande, e nuk bot as drum bilën prej saj, e jo ma shumë se kjo. Në anën tjetër, Allahu Dhul Gjelal në të rejkë vërrejtjen të gjithve. Se cili për nesh ka nevoj për sëri mundal, edhe me hapë veshin, edhe me hapë zemrën, edhe me i marë këto ajete me ndëgju me vëmendje, që të fillojmë nga ky bajram, të bëjmë ndryshim në vetë vetën tonë, të bëjmë ndryshim në mendjen dhe në zemrën tonë. Thotë Allahu i madhërishëm, për të reguar se jetë e vështirë vjen si rezultat i largimin nga udhëzimet e Zotit. Thotë Allahu fuqiplot në surën Taha, wa men a'rada an dhikri, fa inna lehu ma ishet në danka, wa nahshuru jaume el qiyameti ama. Kale Rabbi lima hashertini ama, wa kad kuntu basira. Kale këdhalike atet ka ajatuna, fa nësitaha. Wa këdhalike ljome të nësa. Hëtë Allahu i madhërishëm, ku është dhe koftë që ja këthen shpinën Kur'anit, ja këthen shpinën udhëzimit, ja këthen shpinën për kujtimit. Po, Kur'ani ka këto emra, dhikra për kujtim dhe huda udhëzim, që kemi nevoj në nëllëtimet dhe labirintet e jetës, kemi nevoj në përdrit dhe udhëzim, ka me shku, ka me jamajt, momentet kritike dhe të fshira, kur zimi me vendos, të drejtojmë i Allah dhe për ti të kërkojmë, o Allah, orientojmë ka kheri, o Allah, merëm përdore ka e mira, o Allah, mi qelë dyrt e bereqetit, o Allah, rujmë nga sheri i vetës teme, dhe sheri i shejtanit, dhe sheri i gjdo krijese që ka sherë. Andaj, në të moment dhe shikoni, kush bëhet me ndje madhë dhe krye naltë, dhe në vese me marë Kur'anin si udhërëfyës me të regu udhën për para, ki ja këthen shpinën, nuk donë me ni, nuk donë me pasë e qka e mëson Kur'ani. Thotë Allahu, vëmën arë dhe anë dhikri, fe inë në lehu me ishët në dhanka, sigurisht, sa i njëri ka me jetu jetë vështirë. Shpesh në bom vaki neve o gjallarve, me ardhë gjematin momentet dvonë të atë natës, ose me shkujtë letër, o hoqë, e kam një problem, e kam një halë. Edhe nisë me rënit problemin dhe halin delë, për një me shumë i komplikum, shumë i vështirë, shumë i rëndë. Edhe nisë edhe e vetë, mirë be djalë, a rimbe, a mërë të njërë abdes njëtën tonë, valla veç për bajramë. A falesh një do njëherë, vesh për bajram. A mundosh me qenë afër me Allahun, vesh kur jam zërë. A njefti Allahun, vesh kur jam zërë. E po si ka mundësi, e po si ka, si ki ftyrë ti tash me lipi Allahut dim dhe për krahje. Si ka mundësi që tash ti me lipi zgjidhje për hallin dhe problemin tanë. Kështu themi na, edhe pse Allahu i madhërishëm e ka rahmetin e madhë, edhe dera e pendimit të Allahu shumë e madhe, edhe ajo është qelë dhe nuk mshelët, edhe kjo është myshde për neve, o vlezër, është myshde për se cilin për neshë sot që është këtë gjami dhe në këtë bajram. Dera rahmetit të Allahu është e madhe, dhe dera e pendimit të Allahu nuk mshelët, andaj mos u banë kryeneq, e mos ri largë dera së rahmetit të Allahut. Çdo shansë që ti be shfrytëzoje, çdo mundësi për t'hin rahmetin Allah t'hin, mos e le për nesër se nuk e din a ki me jetu edhe nesër. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi baban qibal al-mashriq, inna lillahi baban lit-taubati qibal al-mashriq, la yughlaq qibal al-maghrib la yughlaq hatta takhruju ash-shamsu min maghribiha. Allahu
e ka një derë të madhe të hapun të pendimit, e cila derë nuk mshelet, derisa nuk vjen dilli nga Perëndimi. Kjo është myshë dhe përsesilin për neve, që Allah i ka dhon imër, edhe i ka dhon të mira, që ta kujton këtë mirësi tjetër, e të kthehet të Allah e të pendohet të aj. Se për ndryshe, aj cili nuk pendohet edhe nuk kthehet, madje ja kthehen shpinën udhëzimit Zotit dhe nuk punon si pas udhëzimit Zotit, a njëri ka me të jetë të vështirë. Fe innehu, si që thotë Allah dhu gjelë, do të jeton jetë të vështirë. Fe inne lehu me ishe të ndankë. Thënë djetarët vetë shqiptimi i këti termit është Iran. Ashtu si kështë është pesha dhe rëndësia e jetës të vështirë të ati njeriut. Pase vazhdojnë Allahu dhu gjelal me të regu shka humë kë njeri që nuk jeton me Kur'an dhe nuk jeton me uvzimet e Allahu dhu gjelal. O nahshuru jau me lkia me ti ama. E rinjallim atë njeri në ditën e kiametit të verbër, pasy, nuk shef. Shumica e neve, Allahu dhul gjelal ne ka dhonë këtë begatin e të parjes. Dhe nuk vujm, mirë po, kur shohim afër nesh, njerëz që nuk shohin, atër na kujtohet se sa të mira na pas ka dhonë Allahu dhul gjelal. Edhe ky si që na e kemi, e tjertë se kanë, na kur e kemi si adhimi vlerën, e kur i shojmë tjerë që se kanë, atër e kuptojmë se sa të mira na paska dhënë Allahu dhu gjelal. Mirë po neve që i kishim këto sy, por nuk i shfizuam me pa dritën e Allahut, nuk i shfizuam me pa udhën e Allahut, nuk i shfizuam me pa udhën e lumëturis edhe rahatis këtë jetë, që ka me ndodhë me neve. Ditën e kiametit kina muri në gjallë, të gjithë, për toke kina me dalë, edhe kina me pas nevoj shumë për sytë e tonë, se kina me bon një uhtim, uhtimi maj madhë dhe maj vështirë dhe maj rëndësishëm njetën e njeriu, që nga rinë gjallëja dhe të ura e siratit, e kalove siratin shpëtove, nuk e kalove siratin dështove. Andaj paramendo stacionet e lojlojshme ku ki mundal ti, edhe paramendo urën e siratit, me pas syj e ki vështir me kalu prej sikletit, gajles, afuval, ki bagasht mjaftuashëm të veprave të mira me vete, e jo më me kon i verbër. Andaj njeri ju ankohet, e i thot Zotit o Zot, pse mi more syjt unë e kisha syjnë dunjanë, pse më lahet e verë për tash, i thotë Allahu dhu gjelat, këdhali ke etet ke ajatuna fenesiteha, wa këdhali ke ljeume të nësa. Allahu si banë zullum kërkujt, i kishe syt në dunja, po nuk i shvizohet për khejr, nuk i shvizohet për të mirë, nuk i shvizohet për të madhru Allahu dhu gjelat, por i shvizohet për shërë, nuk i shvizove për atë që i ka kriju Allahu dhe gjelar. Andaj sot ato ty nuk duhen të këdhali ke ljohu me tunësa, edhe sot na të harojmë e të praktisim edhe të amarim shikimin në momentet më të rëndësishme tjetës tonë. Andaj këta dy ajet ose këto atë dy pjesë të Kur'anit duhet me qenë udhërëfyës i njëtën tonë. Ta din se cili për neve, që t'i bindun dhe le të konsultohet me atë që janë djegë, me atë që janë provu para ti, se cili që ja këthen shpinën udhëzimit Zotit ka të lashe dhe vështirësi. Dhe se cili që ka iman dhe punë të mira është i knasht edhe i lumëtur. A do me thonë kjo që ky i dyti pas ka pasuri dhe pushtet, famë dhe publicitet, jo. A të thot që ki i pari qenë ka i varfun e s'pas ka kurgjohë e pas ka smundjet e lashet, zdo me thonë. Ka mundësi që ki i pari me pas pushtet e pasuni, fame e publicitet për mos me qenë i lumë të rëdhe i knaqët. Sepse knaqësia dhe lumëturia është në zemër, nuk është në duke edhe në pamje, është në mendje,
nuk është në atë që e ki në dorë ose e ki në pushtet. Dhe për këtë shkak, të gjithë na duhet i marim këto ajete udhërfyes në jetën tonë, të ushqejm imanin tonë dhe të shtojm punët e mira tonat. Edhe të kthehemi Kur'anit, ta marim si udhërfyes në jetën tonë dhe të jetojm si pas ti. Atëherë do të shohim të gjithë na çfarë kuptimi dhe çfarë lezeti ka me pas jeta. Agjilert janë ma pleq këtu, e kanë shiu një knatësi të imanit edhe dashurisë të sinqertë të njerëzve me zveti, si rëzdat i ati imanit. Ande kemi nevoj edhe na që jemi matëri, edhe ata që janë pas nesh, t'i kthejmi edhe njerë e fes, t'i rikthejmi edhe njerë Kur'anit dhe imanit, e të fillojmë të jetëjmë si vlezër të sinqertë me zveti, me dashurinë të vërtetë me zveti. Zotën pa besim në Allah, s'mundet me pas vëzrit e vërtet, pa frikë për Allahut, s'mundet me pas drejtësi mes neve. Andaj, në këtë ditë bajrami duhet se cili për neve, këtë zemër që e ka me e zbardh. Me e zbardh nga çdo inat që ka ndaj dikujt. Me e zbardh nga çdo zili që ka ndaj dikujt. Me e zbardh nga çdo xhelozi që ka ndaj dikujt. Me e zbardh nga çdo urrejtje që ka ndaj dikujt. Zemra e muslimanit me konë e bardh për vllahun e tij musliman. Zemra e muslimanit duhet me konë plot dashuri ndaj vllahut të tij musliman. Sidomos këtë bajram, nëse bon vaki ose ka bon vaki, që dikush për neve që është këtë xhami, ka ndë një idhrim me vllahun e tij, ka idhrim me motrën e tij, ka idhrim me shokun e ti, ka idhrim me kolegun e ti, ka idhrim me ortakun e ti, sot jakur e ka shansin me korigju këtë gabim. Së është më nësi kush i ka fajat. Ma i madh është aj që falë. Ma i madh është aj që i parë janis me selam. Ma i madh është aj që sot jabon për hajrë bajramin, ati që deri dje ka pas idhnim me te. Kështë dhëtë për nga meri sallallahu aleyhi sallam. Lën të të khullu lë gjennet të hatta të uminu, o lën të uminu hatta të habu, e la edullukum ila shejin, idha faaltumuhu të habeptum bejnëkum, nuk ka mundësi me hinë gjennet, dhe se nuk jeni musliman besimtar. Dhe nuk mund të jeni besimtar, besimtar si duhet, dhe se nuk duheni me zveti. Po, duhet me dasht besimtar i vllahun e ti besimtar, sinqerisht, pa ku një farë interesi dhe pa ku një farë hile. E do një, dhe të regoj një punë, që nëse e përhapni me zvete, shtohet dashuria me s'jush, të përhapni selamin me zvete, për shëndetjen me zvete. Të regoni se prej teje, gojës tone, mendjes tone, zemrës tone, vetëm selam, veç paq del. Nuk e mërën të keqen askujt dhe nuk i bën keq askujt. Zatë njërasisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot el muslimu men selim el muslimune min lisanihi wa yadihi. Musliman është ai që nga dora dhe gjuha e tij janë rahat muslimant. Po, as me gojen tone, as me dorën tone mos i ban zarar, mos i ban dam muslimanve, nëse do në me qenë musliman hakikat. Andaj, në përfundim të këti fjalimi dhe kësa e këshile, të mundohemi të ashtem dashurin mes vlezërve, mes neve, të hekim pengesat dhe barjerat mes neve, të ushqem sinceritet në raporteve mes neve, dhe të mundohemi të fitojm rahmetin e Allahut, bereqetin e ti, ndihmën dhe përkrahin e ti, të gjithë na jemi të vetëdijshëm për telashet dhe problemet me të cilat ballafaqohemi. Ato nuk mund t'i kalojmë pa ndihmën dhe përkrahjen e Allahut. E ndihmën dhe përkrahjen e Allahut nuk mund ta fitojmë nëse na nuk bëhemi besimtar të vërtet, besimtar të sinqert, besimtar që duhen me zvete dhe lidhen fort mes litarit të Allahut. Ashtu siç na thon Allahu në Kur'an dhe thotë wa'tasimu bihablillahi gjemian, wala të ferreku, kapunit të gjithë pëllitarin Allah dhe mësë përçani, u bofshim të këtilë,
Allahu shloft rahmetin dhe bereqetin e tij mbi ne, i udhëzoft zemrat tona dhe ashtu si na ka bashkuar në këtë namaz, në këtë ibadet, Allahu na bashkoft në xhenetin e tij. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghafuran rahima.